Të nderuar të rishikues, mirë se vini në emisionin Gjurmët. Grupi ynë i xhirimit ishte në fshatin Brataj të rrethit të Vlorës, ku festua 99 vjetori i lindjes së ish kryegjyshit botëror Dede Ahmeti. Ja këtu ku qele syno, me birbilat ja merë këngos, mund të krisi në Londino, ama i losë qera. Pas vendosjes luleve të fresta në bustin e ish kryegjyshit botëror Dede Ahmeti, fjalën e mori zoti Xhafer Muçaj, kryetari i shoqatës patriotike të Bratajt. Të nderuar e të respektuar klerik bektashian me në krye kryegjyshin e kryegjyshatës botërore Haxhi Baba Edmond Brejmi. Të nderuar pjesëmarrës. Në emër të shoqatës avletare kulturore të Bratit, ju përshëndes dhe ju uroj mirëseardhje në vendlinjen e shenjtit Dede Ahmet Amataj, me rastin e përkujtimit të 99 vjetorit të lindjes së tij. Ndonëse madhështia e kësaj figure nuk një kufi geografik, ne si Brataj jemi shumë të lumtur e krenar, që ky shenjtor, ky personalitet i shquar, kjo figurë madhështore e lindi këtu në këto troje. Dede Ahmet Miftar Amataj lindi si sot, në 22 shkurt në 1916, në një familje me tradita patriotike. Ai lindi dhe u rrit, kur në gjithë Shqipërinë kishte më shumë halle e derte se sa bukë për popull e shumë vuajtur për të pajepur. Për Dede Ahmetin këto halle e derte qenë më të mëdha, masi fati e goditi që në vogli, duke e lënë jetim, por me shpirtin e tij human e punëtor, e sfidoi jetën duke pasur edhe për krajin e të ardhmen vet, sidomos të fisnikut Idris Abdul Brahimaj, që ishte i një gjaku me të. Dede Ahmeti aspironte për dituri. Prandaj gjatë viteve 24-1929, mbaroi shkollën qytetëse. Në 25 mars të 37-s shkon të krye shërbim në ushtarak në Dibër. Në 19 tetor 1938, veshi petkun e kleriku të bektashian, duke i shërbyer me devotshmëri popullit që nga blatësa e Dibrës në Elbasan, Tepelen, Vlorë, e pa çlirimin Tiranë si kryegjysh i kryegjyshatës botërore të bektashive për 10 vjet radhasi. Dede Ahmeti e donte lirinë në tërë dimensionet e veta. Prandaj me pushtimin e vendit nga okupatori fashist, duke pasur edhe genin patriotik, u angazhua tërësisht në luftë kundër pushtuesve. Figura e tij si luftëtar u bë shumë e njohur në krajin e Kurveleshit e të gjithë Labrisë. Nga 15 janari 1942 dhe i majtë 23-shit,
ushtroi aktivitetin e vet luftarak në qytetin e Elbasanit. Në këtë kohë arrestohet dhe internohet në Porto Romano, ku pas 2 muaj për mungesë prova shlirohet. Pas kësaj kohë arrestohet në formacionet e luftës antifashiste. Nga 22 korriku, 23-shit, dhe në 20 maj 25-s, inkuadrohet në qetën e Martaneshit, të Elbasanit, të Pezës, në brigatën e 18 sulmuese, duke pasur edhe funksione të rëndësishme drejtuese. Dede Ahmeti është modeli, shëmbulli i patriotizmit bektashian, i cili, sa herë kanë di rrezikun që i shkanosur adeut, ka rëmbyer armët e ka luftuar vetë deri në vetë mohim. Për këtë, historia ka dëshmuar dhe e respekton. Pashërimi të jo vetëm që kontriboj në konsolidim në bektashizmit në Shqipëri, po kontriboj edhe në organizim në aksione për ndërtim në vëndit veçanërisht në sistemim në kurorës u livje në vlorë. Dhe Dede Ahmeti është një figurë shumë dimensionale, atë e soli Zotin tokë si shëmbulltyrë në vetë, për qënë pra njerëzve, për të ndihmuar e për të ndryshuar rrugën, a e kishte një inteligencë të një cilësie superiore. Rallë mund të gjesh një harmoni aqë perfekte sa gjente kjo njeri, pamje madhështore e shpirt madhështor, bukuri fizike e bukuri shpirtrore, busqeshje fisnike e veprime fisnike, shikim ëngjëllor e mirësi ëngjëlli, sa toksor, aq edhe hyjnor, human me një shpirt të oqeani. A ishte si fajkua që shpërndante mjekun e kohës dhe të kalon të kufi horizontesh. Tramundanave të kohës u qëndroj stoik, i pa përkullur si bredhat e tranajoj të bratit, i pa tundur si vetë malje tona, me mëndjet kulluar si ujtë e gurrave, madhështor si vetë madhështia, i thjesh si vetë thjeshtësia. E donte bratin, ndaj vinte shpesh ku ishte i ri, i donte njerëzit dhe arsimin, ndaj kujdese për arsimin me djenit fshatit, e donte popullin, ndaj u shkri si qiriri për të mirën e tyre, e donte kulturën, ndaj rezantonte kulturë, e donte këngën e popullit, ndaj këndonte si bilbil, motoja ti, populli ja dheun, deviza, që bëra unë pra dheun e jo që bëri ja dheun për mua. Të nderuat pranishëm, sa do të flasësh për Dede Ahmetin, për sëri ke thënë shumë pak për të, sepse a ish si një minier e pa fundali. Për këta i shenjtore janë shkrua libra, e do të shkruhen, janë përgatitu albume e do të përgatitin të tjerë, janë thuru këngë vargje e përse i do të turen, janë bërë medaljone e do të bëjnë në vazhdimësi. A ish dekoruar me shumë medalje urda lufte e pune, është pishtari demokracisë, është qytetan deri Vlorës dhe komunës, bratëj. E vlerësimet të tjera i duhen bërë. Ishtë ngritu busin në Vlorë, e këtu në bratëj, e ku duke që, me shikimin e ti i bekon e i paqëton shpirtat e njerëzve. E kjo ndodhë pa tjetër, sepse njerëzit i afrohen dhe kuvendojnë për zgjidhjen e halleve të tyre. Njerëzit e Ahmeti kanë vetëm ditëlindje. Shpirti i ti endet në univers, ndjet nga të gjithë njerëzimi, pra është i gjallë, është në jetë, është në dritë të vërtetë. Na duket shumë domethënëse propozimi kryegjyqësatës dhe për këtë i falenderojmë nga zemra që dita 22 shkurtit të kthehet ditë pelegrinazhi pranë bustit të tij këtu në Brataj. Për çka tham më sipër për Dede Ahmetin, unë them, lum brati që e ka, lum Vlora, lum Shqipëria, lum komuniteti bektashian, lavdit të përjetshme jetës e veprës së Dede Ahmetit. Kontributi i Dede Ahmet Lyftarit do të ishte jashtëzakonshëm. Në këtë periudhë mendimin e tij
do të realizoshi kurse dhe shkolla të vërteta të mësimit të doktrinës bektashiane, duke ecur në gjurmë më të mirë të bektashizmit shqiptar. Do të klasifikoheshin mjaft klerik dhe hierarkat të lartë që nuk të ndikonin as pak në servilizim politik të kohës, por vetëm nga devotshmëria ndaj Zotit dhe mësimeve të Haxhit Bektash Veliut. Në fushën e dijes bektashiane, të DEY ndonë se në kundërshtim me direktivat e partisë shtetë, qeli horizonte të reja, duke përkthyer me grup studiushit nga më të ditur veprat fundamentale bektashiane dhe sidomos mësimet nga Imam Aliu, paqja qof mbi të. Ai u kujdes në çdo kohë që oborët e mejdanit të heqjeve të mbushin me besimtarë të edukuar, me dashurinë për Zotin dhe Adhellin, si pas tërën profetike, pa dhe s'ka fe. Në të njënë kohë, unë mendoj, se vletë të mos hargjohet, harrohet fakti që në postë të latë këllyshit, dhe Dede Ahmeti doli në mbrojtje kur do herë të çdo kleriku të pastër, pavarësisht se çfarë mendimesh ushqente për ata diktatura. Ka qenë pikërisht kuqëndrimi vendosi ti në drejtsinë e besimit të lirë të bektashian, çfarë bëri që partia shtetë të largohonte nga funksioni aq i lartë, duke degdisur në të qenë rënuar në fshatin e zarë të Mallakas. Kjo do të përbënte stacionin e tretë i jetës ti të mbushur plot rreziqe, sakrifica dhe mbijetese epokale. Dokumentet shumë të në arkivat tona në bëjnë me dije se ishin me mira besimtarë bektashian, të cilë ilegalisht nga gjithë Shqipëria shkonin në Lizar, duke marë forca dhe shpresë për të dejë tonë. Tejgja Drizarit u ushtrua në qendrën botërore bektashiane me emrin e mirë të asaj, emri mirë asaj shkoj dhe në shtetë dhe bashkurat të Amerikës. Ajo shërbeu gjeneratë të tëra duke kujtuar diktaturën se liria e besimin ngjet mbi çdo liri tjetër. Edhe në vitet 67-80, dhe DEY mbeti modeli kleriku të devotshëm. Gjeti rasti sot, të kujtoj se krahas 100 besimtarëve nga gjithë Shqipëria, ati u gjen pranë prej vitit 1954. Dhe sa më nësyt, më shyti i ti, dhe dere shatë bardhi, me këta dy emra, lidhen në mënyrë më organike që ndresa besimtarëve bektashian, në vide kur besim u ndalua me kushtetut. Mbesim që mbajt të ndezur qirakun e Haxhit Bektash Veliut. Mi njohet të jetë për këta dy kolonës të bektashizmit botëror, mi njohet dhe respekt për vepër në vetare dhe vetare të këtë kleriku e bektashian. Zoti ju bekoft gjithve. Amin. Me këtë rast, shkak i gjitha këtyre aktiviteteve është Baba Sadik Ibro Kodheli. E falenderoj për zëmërshirë dhe shpirtërisht që është akoma në gjendje të mirë, që na ndihmon dhe na gjen të krah për gjitha punët tona që kemi të vështira në këtë periudhë mbas kalimit nga jetë deri në shatin. Zoti i dhënë fuqi e shëndet atij dhe gjithë klerikëve që punojnë për të mirën e bektashizmit. Zoti i dhënë dashuri, paqe mbi jush dhe nesh. Qofshi ditë Zoti apo kohë gjithë amin. Faleminderit. Dhe fjalën do t'i jap Baba Sadiku për të përshëndetur. Po dhe ky një fjalë. Të nderuar Baba Mundi, të nderuar kryetari i komunës Brataj, shqiptarët e komunës, të gjithë djemë të bijat e fshatit Brataj, ata që ndojnë në fshatin Brataj dhe ata që përnojnë në përgjyte dhe të tjera të Shqipërisë, për të ndërruar miqë ardhur nga trevët shqiptare, të ndërruar zonja dhe zotri. Fakiri, normalisht si gjyqi i gjyqshatës bektashianit të Vlorës, me shumë knajsi, kam qënë një ndimës shumë i vogël për komunën dhe fshatin Brataj. Sigurisht, edhe këtë drek, me shumë knajsi e kam marrë për si për që të jetë në kujtim të 99 vjetorit të ati kutëbi, që bërë e pop në histori kontare dhe për kashanë. Lukët mirë dhe familje. Atere, Zoti Feta Gjemalaj, kënajsi i takojmë i bashkë dhe flasin për një figurë shumë të ndritur të kryegjyshatës botërore, pikërisht ish kryegjyshin botëror Dede Ahmeti. Ju jeni direkt nipi i tij. Çfarë na flisni për këtë figurë? Zotri të televizionit,
ju falenderojm për misionin që keni marrë për të përgjithsuar dhe për të vlerësuar figurën e një shënjtori të madh të bektashizmit. Të flaç për Dede Ahmet Miftarin duhet të ikësh një çik në kohë më lart. Para arsye se trevat e vlorës dhe të gjithë Shqipërisë kanë qenë kristian. Mbas vitit 1520 erdhi nga Turqia dy vëllezërit Sinan Amati dhe Skëndo Amati. Nga fisi Skëndo Amati u formua familia dhe fisi i madh Amataj që sot janë rreth 150 familje Amataj që banojnë në Brataj, në Vlorë, në Tiranë, në Amerikë e kudo të shpërndarë. Dhe pikërish rënjët e këti fisi, nga janë? Rënjët e këti fisi janë nga konja e Turqisë, si mbas gojdhënave dhe tregimeve të moshatarve të vjetër, të Bratit dhe të më gjërë. Unë kam pas fatin e madh që të jem nip i fisit Amataj. Nëna im, i ati Dede Ahmetit, qysh Miftar Amati, nëna, babaj në nëstime, ish Meçan Amati, Meçani dhe Miftari Vëlezër, nëna ime dhe Ameti kushërit par, unë jam djali kushërirës par të Dede Ahmetit. Dede Ahmet në kishë mësuar që dy kolona janë, Atheu dhe Feja. Po të deshe atë dhenë, do dhe fenë, po të deshe fenë. Kjo është dhe moto e bektashizmit. Kjo është dhe moto e bektashizmit, tradit e rilinda svetanë. Tani unë kam dhe një kujtim tjetër. Në tetort vitit 1954, unë u martova dhe e mora gruan nga Bratajt. Dede Ahmeti ish kryegjysht në Tiranë dhe erdi me dajot e mi. Me baban e baba Mondit, Idris Abdul Brahimaj, me Amatajt e tjerë, me Nusret Amatin, me Meqo Amatin, me shumë Amatajt e tjerë, 10-15 dajo. Dhe, ku e erdhe këtu, që të meri Nusen, grua ime u paralizua. Vjerim, Haredin Nika i tha, e meri Nusen Barel, se në mazhar është Dede Ahmeti dhe ai do të ashërojë. Dhe për mrekullin e Zotit, unë isha futur në katin e parë, kisha marrë ca bomba që të prishja shtëpinë dhe tërë ata që ishin atje. Dede Ahmeti erin tha, qa bënd biri babi? Ja i thashtë bëndjë, hajde, hajde, më rao faqet kështu e më mori. Erin dusja, në barele në shuan, Dede Ahmeti e vari i vuri hunazën në balë, Bas 10 minutave nusja unë ngrit, u regulua, vajta unë si mbas tradit që hoqja duvaku. Pra, Dede Ahmeti ka qënë dhe një mistik i fort. Dhe unë, këtë fort që jam sot 82 vjeq, e kam në saj të uratës Dede Ahmetit dhe Dede Reshatit. Sepse njeriu po një u veten, një u zotin, dhe po një u zotin, një u veten. Këta kanë qënë njërës, e unë kam pas fatin e mirë që të jem pra tyrej. Dede Ahmeti ka qenë një shënjtor i madh, ka qenë një klerik me vlera të mëdha dhe është nder dhe krenari për Bratin, për Vlorën dhe për tërë Shqipërinë që ka klerik të tillë. Zoti Feta, faleminderit shumë. Me urat të tonë perondiso, jetë ndëri la poliso. Tu i ka ardhur fundi emisionit Gjurmët për ditën e sotme. Folëm për Dede Ahmetin,
me rastin e 99 vjetorit të ditës së lindjes së tij. Miru pafshim në një tematik dhe në një treg tjetër të Shqipërisë.